Është e gjithë jeta e shqiptarëve në përgjithësi e mbledhur në një skenë me emrin Portokalli. Por, siç e thash pak më parë, që do kthejmë shumë elemente traditës. Kjo në farë mënyrë nuk e kemi lukun për të bërë gjithmonë në sensin jo thjesht krimtarisë. Po kemi figura shumë të bukura, kemi figura të reja, të cilat kërkojnë një promovim, një skenë që ka emrin Portokalli. Por e thash që këtu kemi prurje për shumë bifjala jo vetëm nga Shqipëria, por kemi edhe nga Kosova, nga Prishtina. Dhe këtë e kemi mirë dhe bukur të qepur në rubrikën emocion. Çfarë nën kupton? Kushdo që vjen këtu për herë të parë në mënyrë të veçantë, kërkon një mbështetje fuqishme, duardhëkitjesh, brohorritjesh, atmosfere, buza shkon vetëm tiu deri këtu, sepse vërtet ata kanë nevojë më shumë se kur për ne. Në fund fundit ti japim një mbështetje. Është era e parë dhe si puna i zogut vogël ka nevojë për pak krah. Ë? Atëre ta ftojmë atë në skenë. Jam i burnesh. Jam, a je ti? Ja, jam, jam edhe un jam. Po m'vjen mirë. Mirë. A gron llakaj? Pa shija. Emrin, emrin, që pa shije është tjetër gjë, po emrin. Pa shije. Pa shije ke emrin? Po. Dhe vjen në një spektakël me shije? Më redhon jam me shije, po emrin e kom pa shije. Pa shije, do vish një spektakël me shije, po mirë më i pa shije. Çfarë do na bësh? Do na bësh një gjë me shije? Po çysh jo? Po hajde, pra më i pa shije. Na bëj një gjë me shije. Pa shija. Erdha prej Kosove veç për një sen. Erdha me gjithë një burr. Po Kosova u shpras bre, pa punësia e ka bot vetën. Burrat pa punë e ikë në për Gjermonia, në për Zvicra, në për Amerikë, në për Lëndër, katastrofë. Mereni me men, 23 gra konkurojnë për një burë. U bësim fakultet drejtësisë ku 23 studenta konkurojnë për një indeksë. Katastrofë. Thashtë që ty, pa ardhën Shqipëni në modhe, e me gjithë një burë kërë se lo. Në to, po hypin aftobus në Prishtinë. Nga një knej që kam ka bë vaki para se me hyp në aftobus. U do tha, i lash pucat para aftobusi, thash më zhytët aftobusi. Hina mrena, hop, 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 drejt e lesh. U nalëm thash, te pim ka i kofet, pëshojna pak. Kur dalë bi aftobusi, ljep këpuca s'ko. Lep puca s'ko. Mi kishim pas vjev. Mërë jo këtë pa vjesit, pa sa ka të ishit krejt? Kër, kër pesho s'kender bivin? O s'kender bev, o s'kender bev. Ashtë liri nuk ta sola une, se se kena asë për vjetin Kosovë. Po lirin e gjitha këtu, të mesin e jush. Thash edhe Skënderbev, mas i veqer dha, a mës ka bërën a i burë që kish pas qef mu martu me mu? E por që sëm kthej përgjegje, drejqit e haj, hypa në aftobës e vazhdova drejt e ndërës. Thash tonë ajo plazhe modhe, ja që aty me gjithë burë jaku. Na to, otë ma ka zo frymë një sen i madhë, i frytë, me emrin Moshkull. Opa, zash pashi, je! A një kish pas që e fërt pikturat, a që shpi thë një tatuajat, tatuajat, që ashtu diqka? E të bëj një qëtu, që? A një më thënë këta dursit vënë, vënë, zëj, tha se këto tatuajat jënë sezonau, le hiqën! Po qëfar ti cëpa më karo, tu e farku me do me stësë edhe s'ka kush që je ke s'ka kush. Edhe mas krejt që ty në munimev, që je ka për qatë djallë qypnis, a i vironi mla. Mla për një qikë cullak, a që shme thë një vojzë lakureq. O, ajo vojzë, prej belit e të naltë,
ka një cëp. Prej belit e të posht, ka i katër gisht material. Katastrof, krejt. Ani kur dilshin pe ujit, baja giju në polohna. Dilshin ato flok të posht, flok me të bë, me qëll qëll. Oh, pa më poju mu, kur do isha me hi mu lo. E të mesha një kjeset bërdhugot, a që shpjetë një kjeset lehra, fqasi. E të qitë shanë kryë e të pështilësha, mësë me prish vizurën. A jë, se a mësë me gjuj bërdhugën kjese, a bërdhugën plosh, si grej dë njeja në për plosh. A për dimia se kom pos gojle heqë, se s'ma qëj nujen se janë waterproof. Edhe e kom pos një farë shpije, ofër një plazhe, që kur ja fëtëshin me leh për shka qejtë notën, o gjëmën sy s'ko mujtë me shtije. Edhe në gëni mirë, shka për thëmë, oj Shqipnije modhe, në gëni mirë. O, s'del pashia, piksoj Shqipnije, bre pa e gjithë një burë, me di që bëhë të ka qëllë i bashkë.